Sot mbajti një konferencë me gazetarë. Se për çfarë bëhet fjalë në këtë konferencë, le të ndjekim në materialin e Ibrahim Berjashit. Forca Re Demokratike në konferencën e sot me gazetarë ja kushtoi realizimin e buxhetit komunës së Uçinit për Sivir. Kryetari i këtij subjekti nacional parlamentar Nazif Sungu tha se vazhdoi fiasko në investime administrat në komunën e Uçinit. Kur nuk realizohet buxheti, atëherë bëhet rebalansi. Ashtu shkruan në ligj. Me rebalans zakonisht bëhen ndryshime 2-5%. Në raste të veçanta kur regjimet janë më të mëdha, pasi që pas buxhetit ashtu paramendohet që qëndrojnë ekspertë dhe njerëz serioz. Kur është në pytje Ulqini, rebalansi i buxhetit nuk është pra hera parë, por kësaj radhe ky rebalans duhet të jetë rreth 70%. Çka nuk ka shënuar deri më tash që se ekziston buxheti i shkruar. Por për fat të keq propozim për rebalans akoma nuk ka në komunë Rulqin. Prej 16 milion e 220 mijë euro sa në të parapamu në që të vilen gjatë vitit 2009, për 8 muajt e parë në komunën e Ulqinit janë realizuar vetëm 3 milion euro. Pra diku rreth 18.5% të më thanë të komplet vitit. Ose kur i hekim lisa të ardhën e se që janë kredit të cjetë janë marun e për të panguar rogat, kur të hiqen mjetet e bartuna për e fondit e galizuos dhe mjetet për komunalit të cilët gjatë vitit të kaluar janë vjelur në bazë jo ligjore, atjerë realizimi bugjetit është dikurat 2 milion euro, 2 milion e 15 mi euro, ose dikurat 12.5%, pra për 8 muajt e parë, 2 vitit. Pushtetarët e Ulqinit kanë dërmend planin e vjetër që dokumentat bugjetot i aprovojnë si zakonisht në shpeci, pra pare vitit të ri, si për logarin përfundimtare, që i ka kaluar, pra dhe më thamë në fati, se logaria përfundimtare aprovohet deri në fund të majit të vitit, më thamë, kanë kaluar disa muaj, kanë kaluar mbi 5 muaj, dhe normalisht buxheti, rebalansi i buxhetit është gjithashtu është obligim ligjor. Por këto do të shfrytëzojnë rastin që për rrugë të aprovojnë edhe buxhetin për vitin 2010. Normalisht në përmasa, ashtu siç aty në i konvenon, realizimi nuk është me rëndësi se qytetarët nuk kanë mundësi që të shohin të gjitha këto dokumente dhe të përcjellin të gjitha këto shuma. Deri tash në Ulqin nuk ka realizuar asnjë investim i planifikuar dhe i premtuar. Në tre vitet e kaluara, kur ekonomia malit të zi ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm, koalicioni lokal në Ulqin nuk ka zgjetur dhe nuk ka arritur të aprovojë asnjë plan detaj urbanistik. Ajo të filloj ndërtimin e marinës në Lima, por në bashkëpunim me Mosko Dobro, të mashtroj qytetarët për ndërtimin e kacenës. Nuk është ndërtuar dhe nuk do të ndërtohet as qendë sportive e përtuar, as ura Alembi Porta Milen, as nuk do të bëhat modernizimi dhe zgjerimi rrugës Ulqin Sukobin, as nuk do të ndërtohet deponia sanitare dhe të mbyllet deponia tashme në Beg të Detit, dhe nuk do të realizohen edhe shumë investime të përelemruara dhe të premtuara në tubimet e shumëta, dhe më thanë, gjatë fushatës parazelore. Si pas ti, pushtetarët e komunit së Ulqinit nuk i brengos gjendje në punësve që nuk kanë marë paga disa muaj edhe punëtoret në të gjitha ndërmarjet publike përjetojnë të njajtin fat me ta. Për tre vite nuk është aprovuar as një raport i ndërmarjeve publike. Disa drejtori janë të emruar në mënyrë të palishme. Sekretarët gjithashtu në mënyrë të palishme. Taksat, tatimet dhe kompenzimet mblidhen dhe shpenzohen në mënyrë të palishme. Gjithashtu edhe punësimi bëhet në mënyrë të palishme. Inspektorit të revizionit shtetënor për gjendje në organet e veçeverisës lokale kanë përgatitur raportin dhe ja kanë dorëzuar Agjencisë kundër korrupsionit dhe luftës kundër kriminalit të organizuar. A nuk është kjo e mjaftueshme? Prej 9 milion e 170 mijë euro sa janë të parapamuna me buxhet për investime në infrastrukturë lokale, deri fund të gushtit janë realizu 215 mijë euro, ose 2.3%. Në 8 muajt e parë, prej 170 mijë euro të parapara për subvencionime në dhe agrobuxhet, nuk ka realizuar asgjë. Prej 50 mijë euro të parapamuna për ndihmesa afarizmit, realizimi është përsëri zero.
për mbirbajtjen objekte ndërtimore prej 50.000 euro, sa janë të parapamur për këtë vit, realizimi është përsëri zero. Bashkive lokale zero. Për mbirbajtjen e tokës ndërtimore, vetëm 327 euro. Organizata jo qeveritare për 8 muaj janë paguar 300 euro për 30.000 euro sa janë të parapamuna, të më thamë për gjithë komplet vitin. Partive politike janë paguar 3.000 euro, por ne nuk dim se cilës partia janë paguar të mjetë për 50.000 euro sa janë të parapamuna në bugjet. Dzansa dhe studentev janë paguar 4.800 euro për shumës të parapar për 45.000 euro. Për infrastrukturë me interes të përgjithshëm janë paguar 2.700 euro, pra dhe më thamë për 100.000 euro sa janë të parapam për gjithë vitin. Forca Re Demokratike, qysh në nëntor të vitit të kaluar, ka reaguar në deklaratat e ministrit të atjeshëm Limani Numanovic dhe kryetarit aktuel Hadinaga, që viti 2009 do të jetë një vit bum për investime në Ulqin. Ajo ishte edhe një prej shumë deklaratat të palogjikshme dhe vazhdimi i korupcionit politik dhe në vend të prosperitetit kemi pësuar përsëri fiasko si në investime ashtu edhe në administratë. Lideri forces në cifcungu në fond shtroj pytjen sa duhet në të gjitha këtë të reagoj Ministria Punëve të Branshme, si sa i që është edhe obligueshme të mbrojë qytetarët dhe të siguroj funksionimin e veqeverisës lokale.